Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News. Do të nisim me zhvillimet kryesore të ditës. Gjykata për krimet e rënda ka caktuar masë në sigurisë arrest në Burg për dy personat arrestuar pas bllokimit të një sasie prej gati 1 ton kanabis pranë në gryk derdjes së Vjosës. Sipas prokurorisë, ata dy shohet të jenë vetëm transportuesit e drogës. Gjykata për krimet e rënda ka vendosur të izolojë në qelitë para burgimit dy persona që tentuan të trafikojnë një sasi prej 1 ton kanabis drejt Italisë. Sasia e drogës u gjet nga policia mëngjesin e 22 janarit në bordin e një gomoneje të braktisur në grykderdhjen e lumit Vjosa. Me kërkesë të prokurorisë, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest në Burg për të dyshuarit Arjan A, 39 vjeç dhe Eduard G, 33 vjeç. Ata akuzohen për trafikim të narkotikëve mbetur në tentativë. Prokuroria për krimet e rënda ka ngritur dyshime se të arrestuarit janë vetëm transportuesit e lëndës narkotike. Ndërkohë është në vijim hetimi për identifikimin dhe vendosjen para përgjegjësisë së personave të tjerë të përfshirë në këtë përpjekje të trafikimit të drogës drejt brigjeve italiane. Gomonja me 1 ton kanabis në bord u pikas nga policia kufitare dhe Guardia di Finanza mëngjesin e hertës së martës në det të hapur. Pas ndjekjes nga policia, dy personat që ndodheshin në bord u afruan në breg pranë fshatit Bishan. Ata braktisën gomonën dhe u larguan nëpër një terren të pyllëzuar, të ndihmuar edhe nga errësira, por u arrestuan një ditë më vonë. Gjatë operacionit, policia sekuestroi edhe dy automjete, me të cilat dyshohet të jetë transportuar droga deri në Bregdet. Dy persona u arrestuan nga policia e Bulqizës pasi tentuan të vidhnin një bankomat të një filiali banke të nivelit të dytë në këtë qytet. Të arrestuarit e moshave 31 dhe 35 vjeç janë banues në Bulqizë. Policia njoftoi se këta dy persona, në bashkëpunim me njëri tjetrin, orët e para të mëngjesit të ditës së shtunë, të maskuar dhe me sende të forta, tentuan të vjedhin bankomatin e filialit të një banke të nivelit të dytë në lagjen e re Bulqizë. Sipas policisë, dy të ndaluarit kanë qenë të dënuar më parë për veprën penale të vjedhjes. Tetë persona kanë rënë në prangat e policisë Tiranës të akuzuar për grabitje, armbajtje pa leje dhe për ndjekje. Sipas të dhënave të policisë, pasi është bërë e mundur zbardhja e grabitjes në një pikë karburanti në zonën e Saukut në Tiranë, uniformat blu kanë arrestuar një 26 vjeçar që dyshohet se ishte autori i grabitjes së 25.000 lekëve. Ndërsa një 21 vjeçar po i arrestuar grabitje një sasi lekësh në një automjet. Personat e tjerë të vënë në pranga nga policia akuzohen për armbajtje pa leje, dhunë në familje dhe për ndjekje. Në një intervist për ABC News, raportuesi për Shqipëri në Parlamentin Europian, Knut Fleckenstein, deklaron se studentët e kanë arritur qëllimin e tyre së paku pjesërisht, por parimi gjithshka ose asgjë përgjithsisht nuk i ndimon si pas ti. Fleckenstein shpreson që qeveria të realizoj sa më shumë të jetë e mundur, lidhur me aksesin më të mirë për të gjithë në sistemin e arsimit. Protestat e studentëve në Shqipëri vazhdojnë prej më shumë se 5 javë, është fillimisht të përqendruara në sheshe dhe më pas në gjirin e disa fakulteteve. Shumë prej tyre janë të gatshëm për grevë, në deklaratën tuaj ju i keni mshuar dialogut, ndërkohë studentët konsiderojnë që 8 kërkesat e tyre nuk kanë nevojë për dialog, por ato duhen plotësuar nga qeveria. Çfarë mendoni për këtë? Është një shenjë qartë një shoqërie civile aktive dhe plotjetë dhe gjithashtu një treguesi i demokracisë. Demokracia nuk është vetëm të votosh çdo 4 vjet. Ka një qeveri të zgjedhur që duhet të marrë çështjet shumë seriozisht, të shqyrtojë ato dhe të shohë se ç'mund të realizohet. Kam dëgjuar se disa çështje po diskutohen dhe ministri i re për arsimin ka marrë përsipër disa detyra. Kjo do të thotë se studentët e kanë arritur qëllimin e tyre së paku pjesërisht. Nuk jam gjyqtar, nuk mund të ndërhyj në çështjet brendshme dhe të cilësoj nëse kjo është e mjaftueshme apo jo. Por parimi gjithçka ose asgjë përgjithsisht nuk ndihmon. Gjithsesi të përcaktosh kërkesa të qarta dhe të luftosh për to është pjesë e demokracisë. Sounds at least that the students have partly succeeded.
Better access to the education for all people. Akses më të mirë për të gjithë në arsim dhe aftësi dhe njohuri më të mira për të përgatitur të rinjt për tregun e punës. Ju e keni kërkuar këtë prej vitesh dhe sërish këto pika bëjnë pjesë në rezolutën e nëntorit të 2018-s. A mendoni se këto janë konsideruar nga qeveria shqiptare? Nuk kemi parë ndryshim deri tani. Well, I think it could have been better. Mendoj se mund kishte qenë më mirë dhe protesta studentëve e inkurajojnë qartësisht qeverinë që të shkojë më larg në këtë drejtim, por duhet kuptuar gjithashtu që nuk mund të financohet çdo gjë që do, nëse nuk ke një ekonomi të fortë që sjell taksat. Pra është e mundshme vetëm hap pas hapi. Ju i përmendët disa pika të raportit: akses më të mirë për të gjithë në sistemin arsimit, pajisje me aftësi dhe njohuri më të mira për të përgatitur të rinj për tregun e punës. Janë pika shumë të rëndësishme dhe shpresoj që qeveria të bëjë sa më shumë të jetë e mundur. A ju duket e drejtë ulja e tarifave për studimet? Nuk i njoh tarifat. Ato janë më të larta se në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Një student në master në Shqipëri paguan më shumë se një student në një shtet anëtar të BE-s, si Belgjika apo Gjermania. A mendoni se me standardin e jetesës në Shqipëri mund të përballohet kjo? Por kam dëgjuar se tani propozimi është që të paguajnë 50%. Jo, për të gjithë. Nuk jam politikan shqiptar, por europian. Nuk jam në brendësi të çdo detaj, por në parim ju a dhash mendimin tim. Betet pas zgjidhje situata në Fakultetin e Drejtësisë në Tiranë edhe pas dy takimeve të zhvilluara me studentëve që qëndrojnë të ngujuar në mjediset universitare dhe rektorit të Universitetit të Tiranës Mënyrë Koni. Një grup studentësh vazhdojnë të qëndrojnë në fakultet, ndërkohë edhe hyrja për në auditor mbahet mbyllur me karrige. Studentët shprehen se bojkoti i mësimit do të vazhdojë derisa të marrin zgjidhje për kërkesat e tyre, të cilave tashmë i kanë shtuar edhe shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë. Për këtë pikë të fundit, studentët kanë kërkuar dhe mbështetjen e rektorit të Universitetit të Tiranës, Mënyrë Koni. Nuk ka një reagim zyrtar nga rektorati, ndërkohë studentët thonë se rektorati ka shprehur dakordsinë për këtë kërkesë të tyre, por ai që do të vendosë është Senati. Deputeti Demokratën Kelejt Alibea i ka akuzuar kryeministrin Rama se po kthe në post të drejtuese ish oficer dhe operativ të ish sigurimit të shtetit. Sipas demokratëve, 9 prej tyre janë emëruar dhe rritur në detyrë në strukturën e shërbimit informativ të shtetit në kundërshtim me ligjin. Një ditë pas denoncimit të antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit në kohën e diktaturës, kriter ndalues ky për qëmpjes organeve të drejtësisë, radhën e ka një institucion i lartë i sigurisë kombëtare, shërbimi informativ i shtetit. Partia Demokratike disponon të dhëna se në ndrejtimin e njeriu të Edi Ramës në shërbimin sekret, Helidon Bendo, të paktën 9 ish oficer dhe operativ të sigurimit shtetit janë emruar në poste shumë të larta drejtuese në kundërshtim me ligjin e promovimit në detyrë të personave të cilët figurojnë në dokumentacionin e sigurimit shtetit. Mëtej ish ministri i drejtësisë Kelejt Alibea i denoncimin e vijoj nominalisht. Rafael Milo, nga inspektor, a i emrohet drejtor i Departamentit Administratës në Shish. Qerim Dedja, nga inspektor, emrohet drejtor i Drejtorisë të Sigurisë, Mevlud Matraku. Nga inspektor, është emruar drejtor i Performancës, Vladimir Elezi. Ish punëtor operativ i sigurimit shtetit është emruar drejtor në shërbimin informativ shtetëror Elbasan. Gëzim Bime, ish oficer i sigurimit shtetit, nga inspektor, emrohet drejtor kundër krimit ekonomik dhe korrupsionit, një nga drejtorit më të rëndësishme. Ilir Tafa, emrohet drejtor i drejtorisë Shish në Durrës. Vllajti ish Afrim Tafa, ish drejtor policie, i cili është në listat e punojnësve të policisë i implikuar në trafikun e drogës. Sokrat Mite, nga inspektor, emrohet zëvëndës drejtor i Departamentit të Kundër Zbulimit. Agim Karali, ish oficer i sigurimit shtetit, nga inspektor, emrohet drejtor i Drejtorisë Shërbimit Informativ Shtetror në Tiranë. Rinald Serani, ish oficer i sigurimit shtetit, emrohet drejtor në Shish.
Ali Bey nënvizon se për dy emrat e parë, autoriteti i dosjeve ka zbuluar dokumentacion të mjaftueshëm që i bën të papërshtatshëm për promovimin në detyrë. Ndërsa për 7 të tjerët, ka prova të qarta në dosjet e tyre personale në shish se kanë qenë oficer të shërbimit sekret të diktaturës. Rendi, drejtësia dhe siguria nuk mund të garantohen nga njerëz që dikur kanë torturuar, masakruar dhe izoluar qytetarë, thekson Ali Bey, ndaj largimi i arkitektit të qeverisjes me sigurimin e shtetit, vijon ai, është shërbimi më i mirë që mund t'i bëjmë sot vendit. Kreu i shtetit Ilir Meta mori pjesë në ceremoninë përuruese të plakës së nderit përmes së cilës Fondacioni Ndërkombëtar Raoul Wallenberg shpall Shqipërinë shtëpinë e jetës për mbrojtjen dhe strehimin e ebrejve. Shqipëria, edhe pse një vend në pushtimin nazist, është cilësuar si një parajs toksore dhe stresh pëdimtare, jo vetëm për qytetarët e saj hebrejnë, që ishin gati 200, por edhe për tërë ata hebrejnë, të cilët lanë shtëpi e katandi, anë mban Evropës, për të shpëtuar kokën, familjet dhe fëmijët e tyre nga zgjidhja përfundimtare e shtazërisë së pamëshirshme hitleriane. Nëpërmjet këtij akti solemn, ne jo vetëm i bëjmë sërish me dije gjithë njerëzimit, historinë frymëzuese dhe unike të paraardhësve tanë, por edhe zotohemi që këtë trashëgimi të jashtëzakonshme njerëzore t'ua përçojmë, t'ua mësojmë edhe fëmijëve tanë dhe brezave që do të vinë. Kur më, ky është apelit mbi jetuarve të holokaustit, disa prej cilëve shpëtuan në këtë truall, pikërisht falë shpirtit altruist të shqiptarve. Dhe ky është edhe mesazhi ynë sot nga Tirana, kryeqendra e shtëpisë më të re botërore të jetës. Faleminderit. ...1500 fidan i ashtuar parkut kombëtar të Llogaras, Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi ftoi qytetarët të kontribuojnë për një Shqipëri më të gjelbër. Zjarri dy viteve më parë dëmtoi rënd këtë zonë të Llogaras. Arsye që ndali fushatën krijo oksigjenin tënd, në kuadër të së cilës, Ministria e Mjedisit dhe Turizmit, bashkë me nxënësit e shkollës edukatit, mbollën 1500 fidan. Ne po mbjellim disa mira pemë, të cilat do ndihmojnë jo vetëm për të penguar erozionin, por për të krijuar në parkun e Llogaras një zonë realisht të gjelbër. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit kërkojnë ndihmën e komunitetit me qëllim që 22 prilli, dita ndërkombëtare e tokës, ta gjejë Shqipërinë më të gjelbëruar. Thirrja jonë është që gjatë të periudhës qinditore të projektit tonë të rehabilitimit të zonave të mbrojtura, ne të kemi mundësinë që çdo shqiptar të mbjelli 5 pemët e tij. Krijo oksigjenin tënd është nisma më e re ndërmarrë nga Ministria e Mjedisit dhe Turizmit për të rehabilituar zonat e mbrojtura. Pra në stadiumit Arena Kombëtare u përurua lulishtja dhe këndi i ri lojra dhe kryetari Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj deklaroi se së shpeti do të nisë ndërtimi i 17 shkollave të reja. Këndi i 40 i lodrave në Tiran ndodhet pranë stadiumit Arena Kombëtare. Gjatë përurimit të tij, kryetari Bashkisë Erjon Veliaj kërkoi bashkëpunimin e banorve për ta mirëmbajtur. Ndërkohë, Veliaj bëri thirrje bizneseve të kontribuojnë për të shtuar këndë lojrash edhe në zonat të tjera. Në tollovinë tipike shqiptare, ku çdo gjë është kryer kompensim prone, privatizuar, zaptuar, legalizuar, hipotekuar, kemi arritur që të gjejmë nëpër qytet dhe të qirojmë disa prona, të cilat i shpëtuan kësaj zallamahie të marrjes dhe trëmbimit të pronave. E tillë ishte kjo hapësirë, të paktën një pjesë e fushës mbas stadiumit Qemal Stafa, ku thash bashkimi bën fuqin me agjencitë tona të bashkisë dhe me miq donator, e filluam për vitri dhe mbaruam në më pak se sa një muaj. Në fokus të punës së Bashkisë së Tiranës do të jenë fëmijët. Këtë vit sipas kryebashkiakut do të nisin punimet për ndërtimin e 17 shkollave të reja. 5 të para do të fillojnë që në muajin shkurt, edhe pastaj çdo muaj do të kemi nga 4-5 shkolla që fillojnë. Do të jetë viti i parë ku zgjedhjet lokale nuk do të diskutohet më për mësimin me dy turne, sepse ka marrë zgjidhje, por do duhet të shohim se si do të vazhdojnë fëmijët të jenë epiqendra, siç janë familjes tonë të vogël, ashtu edhe familjes tonë të madhe të Bashkisë Tiranë. Në këtë lulishte për herë të parë integrohet dhe rrugica e bimëve kacavjerse, si Jargavane e Trëndafila, bimësi autoktone e qytetit të Tiranës. Rëshqitjet e dheut dhe gurve në rrugën Kukës Shishtavec e bëjnë të vështirë dhe të rrezikshëm qarkullimin në këtë aks, pavarësisht të apeleve për ndërhyrje. Situata në këtë aks vazhdon e njëjtë. Mungesa e një projekti konkret
Për stabilizimin e rrëshqitjeve masive nga skarpatat anësore të rrugës Shishtavec, po e kthen atë në një kërcënim serios për jetën e përdoruesve të rrugës. Nuk është dëbora ajo që përbën problem për rrugën Kukës-Shishtavec. Tonelatat e gurve dhe inerteve që bien në rrugë duke rrezikuar seriozisht jetën e përdoruesve të rrugës çdo ditë. Periudhat ku ndodhin edhe rrëshqitjet masive janë gjithnjë pas ngricave apo rreshjeve të shiut. Çdo ditë 10 metër kub inerte dhe gurësh bien në aksin kryesor duke rrezikuar jetën e qytetarëve që kalojnë për të kryer punët e përditshme. Shkaku është pikërisht shtrirja e këtij aksi rrugor, tërësisht i paqëndrueshëm dhe në lëvizje të vazhdueshme. Investimi që ka kushtuar jo pak, për 28 milion dollar, nuk arriti të zgjidhë këtë problematik. Segmenti më problematik është nga ura e Zapodit deri tek ura e Topojanit, rreth 11 kilometra. Në këtë gjatësi rruge, e në fakt ashtu si në të gjithë gjatësinë e saj, mungojnë rrjetat mbrojtëse metalike që do të pengonin rrëshqitjen e dheut dhe të gurve në rrugë. Përfaqësues të Bashkisë së Kukësit janë drejtuar shpesh herë autoritetit kombëtar të rrugëve për ta kaluar këtë rrugë në inventarin e rrugëve nacionale, ashtu si ka qenë përpara investimit. Ndërsa ARSH ka të kontraktuar me sipërmarrje vetëm segmentin e parë të rrugës prej 14 kilometrash, duke lënë pa mirëmbajtje më shumë se 2/3 e saj nga ura e Zapodit deri në Shishtavec. Fundi i janarit pritet që të vijë me rreshje, qendra kombëtare për parashikimin dhe monitorimin e rreziqeve natyrore parashikon kthimin e tyre në të gjithë territorin e vendit. Dielli parashikohet të largohet me fundjavën. Fundi i janarit pritet të vijë me rreshje. Në qarqet Shkodër dhe Kukës, sipas qendrës kombëtare për parashikimin dhe monitorimin e rreziqeve natyrore, rreshjet pritet të arrijnë deri në lokalisht intensiva. Në Vlorë dhe Gjirokastër, përgjithsisht parashikohen rreshje mesatare. Megjithkëtë, nuk përjashtohet mundësia e shtrëngatave në çaste të caktuara. Ndërsa në qarqet e tjera të territorit të vendit, rreshjet pritet të jenë të dobta deri në lokalisht mesatare. Ndërkohë në zonat malore mbi 800 metra parashikohet bie borë. Sa i përket temperaturave, termometri në Bregdet pritet të shënojë 8 gradë Celsius minimumi dhe 13 gradë Celsius maksimumi, në vendet e ulta 7 dhe 12 gradë Celsius, ndërsa në ato malore 0 dhe 6 gradë Celsius. Ndërkohë që në pjesën perëndimore të vendit, java e re parashikohet të vijë me erë të fortë. Subjektet me risk do të jenë në lupën e organeve tatimore që në nisje të javës që po vjen. Drejtoria e Hetimit Tatimor ka nisur kontrole kryesisht në qendrat e qyteteve dhe në tregje. Nuk lëshoni kupon tatimor, bëni kujdes. Inspektorët e tatimeve po vjojnë punën në terren. Në fokus kam verifikimin e subjekteve me risk. Drejtoria e Hetimit Tatimor, pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve, përmes një njoftimi për shtyp, bën të ditur se kontrole do të përqendrohen kryesisht tek bizneset që ushtrojnë veprimtari në qendrat e qyteteve, në zonat me aktivitet të lartë tregtar dhe në tregje. Objekt të monitorimit të tyre, inspektorët tatimor do të kenë garantimin e përmbushjes vullnetare të detyrimeve që lindin prej legjislacionit tatimor, kontrollin e tatim paguesve që rezultojnë me rënje të xhiros krahasuar me një vit më parë, si dhe faturimin e lëshimin e kuponit tatimor. Nëse apeli është për kujdes të shtuar, administrata tatimore deklaron se nuk ka për qëllim dëshkimin e tatim paguesve, por ndërgjegjësimin e tyre për vetë deklarim, si dhe përmbushjen me korrektësi të detyrimeve. Protestës së qytetarëve serb kundër presidentit Aleksandar Vučić këtë fundjavë janë bashkuar dhe akademikët dhe gjyqtarët. Një zëri ata e kanë quajtur Vučićin një diktator që ka mohuar demokracinë, drejtësinë dhe sistemin shumëpartiak. Serbia qytetareve Vučić në burg, kjo është porosia që mira qytetarë serbi kanë quar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ka ndalë sërish në rrugë të rrethuar nga dëbora dhe acari temperaturave në minus. Këtë proteste kanë mbështetur një grupi akademikëve dhe profesorëve universitar. Ata e quajnë Vučić një diktator. U ovoj državi taj uzurpator je
Nuk duhet të eshtim, duhet të bashkohemi qytetarve. Ky është një okupator dhe në këtë shtet ka mohuar mundësinë e demokracisë, ka mohuar drejtsinë, ndarjen e pushtetit, sistemin shumë partiak dhe mediat e lirë profesionale. E vetmi mënyrë për të kthyer këtë rendin, ligjin dhe kushtetutën është largimi i Vučić nga pushteti. Protestuesit thonë se Vučić ka futur nën kontroll shumicën e medjave dhe shoqërinë. Te gazeta më e vjetër Politika i mbyllën derën me mbishkrimet e cenzuruar dhe më pas vazhduan para televizionit publik, që si thonë asnjëherë nuk fton opozitën. Para qeverisë e akuzuan për marrëveshje të fshehta me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Është java e 8 e protestave kundër qeverisjes në Serbi të presidentit Aleksandar Vučić nga opozita serbe. Protestat janë shtrirë edhe në 35 vende të ndryshme dhe ata tani për dallim prej erave tjera nuk kërkojnë as zgjedhje, por kërkojnë dorëheqjen e vet presidentit. Idro Seferi, ABC News, Beograd. Pas ratifikimit të marrëveshjes së Prespës, opozita në Maqedoni do të kërkojë shpërndarjen e kuvendit dhe zgjedhje të parakoshme. Vendimi është marrë sot nga struktura drejtuese e partisë opozitare VMRO-DPMNE. Kreu i saj Ristian Mickovski deklaroi pas mbledhjes së kryesisë se grupi i deputetëve të partisë së tij do të dorëzojë nesër në kuvendin e Maqedonisë kërkesën për dorëheqjen e kryeministrit Zoran Zaev, formimin e qeverisë teknike dhe për shpërbërjen e kuvendit. Si pas Mickovskit, zgjedhjet parlamentare duhet të mbahen së bashku me ato presidenciale. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka deklaruar se pas ratifikimit të marrëveshjes së Prespës, Maqedoninë e pret hapja e negociatave për andarësim në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Në një intervistë për Klan Maqedoninë, Ahmeti ka mohuar ekzistencën e përplasjeve në koalicionin qeverisës dhe ka shtuar se Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim janë pranë marrëveshjes për një kandidat presidencial konsensual që me gjas mund të jetë shqiptar. Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, tha se ratifikimi i marrëveshjes së Prespës edhe nga Parlamenti i Greqisë ka nxjerrë përfundimisht në horizont integrimin euroatlantik të vendit. Kjo për shkak se argumenton ai para kusht për këtë ishte pikërisht zgjidhja e çështjes së emrit. Ky është një proces që ka zgjatur një qarë kësaj akulli. Sigurisht që ka momente dëshpërimi, por sigurisht që pjesa më e madhe përjetojmë gëzim, sepse ne kemi patur vetëm një alternativë, zgjidhjen e çështjes së emrit, sidomos dëshmëri që të hapet perspektiva, që të fillojnë negociatat, të fillojnë bisedimet për antarësim të vendit në NATO, për antarësim të vendit në Bashkimin Evropian. I pyetur për raportet në koalicionin qeverisës pas së deklaratës së kryeministrit Zoran Zaev se ka mosmarrveshje, kreu i integristëve thotë se nuk e ndan një vlerësim të tillë me të parin e qeverisë. Në koalicionin qeverisës nuk ka mosmarrveshje. Unë nuk e di se në çfarë kontekste ka thënë zoti Zaev. Komunikimi dhe bashkëpunimi mund të themë që është i mirë në kuadër të normalitetit. Sigurisht që ka mund të ketë dallime për pika, për çështje të caktuara, por kjo është normale. Dallime ka edhe në mes një partie politike, jo më mes partnerëve të cilët kanë frontet e tyre të veçanta në veprimtari të politike. Zoti Ahmeti, duke folur për zgjedhjet prezidenciale, ka rithekësuar qëndrimin e tij të njohur për një president konsensual dhe pohon se Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim nuk janë larg përcaktimit të një kandidati të përbashkët, por thotë se ende është herët të flitet për emra konkret. Ka nevojë vendi për të parin, që ta ketë njëri që afron, që njëri që përbashkoni, jo njëri që ndanë. Dhe unë mendoj që
Përgjithësi partnerët e koalicionit tani më janë të bindur në këtë filozofi, në këtë koncept, në këtë opcion si opcioni dhe koncepti më i shëndetshëm për vendin. Në këtë rrafshë, kryetari i BDI-s ka komentuar edhe angazhimet e opozitës shqiptare që në këto zgjedhje të dilet me një kandidat shqiptar. Unë mendoj që tani kanë kaluar kohërat e spektakleve, kanë kaluar kohërat e akrobacioneve dhe fushatave të bujshme me një vokabular të quajmë shu të lartë, patriotik e filozofik. Mendoj që sot do të jemi shumë më racional, do të jemi shumë më objektiv në këto rrethana të cilat jetojmë dhe të mos jemi emocional, por të bëjmë zgjidhje pragmatike, zgjidhje të mira, të dobishme për qytetarët. Lidhur me gjasat që bashkime prezidenciale të organizohen edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare, numri 1 i Bashkimit Demokratik për Integrim deklarohet kundër me arsyetimin se jo që partia e tij ka frikë të dalë në mejdan, por se organizimi i tyre konsumon kohë edhe për të bërë realitet çeljen në qershor të negociatave për aderim me të drejta të plota në Bashkimin Evropian. Temat dhe vështira, temat të cilat kërkonin zgjidhje tash një çerek shekulli, tani më kanë përfunduar, janë përmbyllur dhe sigurisht tani më ekzekutivi i Republikës Maqedonisë, kryeministri, duhet të dalin me agjendë shumë më pragmatike në drejtim të përmirësimit të jetës së qytetarëve, standardit të qytetarëve, të hapjes së vendeve të reja të punës dhe jo të mendohet në drejtim të zgjedhjeve të parakoshme. Por unë jam parti politike dhe e them me sinqeritetin më të madh, nëse dikujt i konvenon për të organizuar zgjedhje të parakoshme, nëse unë shoh interesin e partisë sime, sigurisht që mua më konvenon të organizohen sa më parë zgjedhjet e parakoshme. Por në këtë rast, unë mendoj më shumë për interesat e qytetarëve, për interesat e shtetit, se sa të përfitoj unë si parti politike. Në intervistën ekskluzive për televizionin Klan, kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim ka folur edhe për tensionet dhe negociatat mes Kosovës e Serbisë dhe për zërat se mund të ketë një korrigjim kufish, por edhe shkëmbim të popullsisë. Thotë se normalizimi i marrëdhënieve shqiptaro-serbe, sado i dhëmshëm, është një proces i pashmangshëm. Sigurisht që pa u stabilizu marrëdhëniet Kosovë-Serbi, nuk mund të ketë progres në drejtim të njohjes ndërkombëtare të Republikës apo të shtetit të Kosovës. E kuptoj që është një proces i vështirë, por autoritetet në Kosovë kanë përgjegjësi dhe kanë legitimitetin që këtë proces ta shpijen drejt rrumbullaksimit, drejt përmbylljes dhe Kosova sa më parë të jetë i njohur edhe si subjekt ndërkombëtar. Është kontribuon në këtë ajo që për momentin mund të jetë spekulim, por që përflitet gjithandaj se mund të ketë ndryshim të kufirit, shkëmbim të popullsisë. Vëzhguesit e tjerë thonë se nëse ndodh kjo mund të ketë impakt edhe në fëqinësi. Nuk ka proces të padhimshëm. Nuk ka kompromis që i gëzon palët. Mendoj që negociatat do vinë dhe do të shpijen drejt kompromisit. Tani, a do ketë korrigjim apo do ketë ndryshim kufiri, kjo varet tërsisht nga negociatat që do bëhen. Unë mendoj që negociatat duhet bërë mjaftë
thelpsore. Mendoj që mundësisht kompromisi sa më pak i dhimbshëm, por nuk mendoj që të jetë e lehtë për palët. Ahmeti, gjatë këtij prononcimi për televizionin ton, tha se gjatë muajve që vinë, në partinë e tij do të ketë edhe riorganizime në mënyrë që BDI, tha ai, të vazhdoj të jetë artikuluese dhe zbatuese e aspiratave të shqiptarve në Maqedoni, pavarësisht sfidave të pranishme.